Përpara se të fillojmë, do lutesha që t'i bëni subscribe këtij kanali dhe pastaj të klikoni në ikonën e zile që të mos mbisni as në postim të ri. Ky është horoskopi për ditën e hënë, 1 qershor 2020, që shqip sjell për ju. Njihun me parashikimin e astrologut italian Paolo Foss, për punën, shëndetin dhe ndjenjat, si do të ecë dita për të lindur të çdo shenje. Ky është një përkthim ekskluziv nga shipi shërbimit astrologjik që përftohet në avans për lexuesit tan. Dashi, dikush që qëndron pra njush gjatë kësaj kohë të çuditshme do të qëndrojë pra njush edhe në të ardhmen, prandaj largoni çdo dyshim që keni për të nesër. Në aspektin profesional, gjërat do ju shkojnë me sukses. Demi, gjithkusht do të jetë dakord me çdo gjë që ju thoni nesër, madje edhe ndonjë bashkëpunëtor apo mik i cili gjithmonë pëlqen të luajë avokatin e djallit. Mos u bëni shumë ambicioz për qëllimet tuaja. Shkoni për gjëra që mund të arrini. Binjakët, shqyrtoni sa energji po vendosni drejt atyre projekteve që kanë rëndësi për ju. Ju duhet të merreni me karrierën tuaj, familjen dhe gjërat e tjera jetike. Por gjithashtu ju duhet të bëni vend në jetën tuaj dhe për aspekti sentimental. Gaforia, keni një mendje shumë të mpretë, por edhe ju keni ditët tuaja të pushimit në këtë aspekt. Përqendrohuni nesër në detyra më të thjeshta që kërkojnë më pak vëmendje në detaje. Aktivitetet sociale duhet të shkojnë shumë mirë për ju. Luani, në një situatë të vështirë, nesër të tjerët mund të reagojnë në mënyrë emocionale. Do t'ju duhet të jeni ju, ai që do t'i qetësoni ata. Nesër mund të mësoni shumë gjëra interesante rreth një personi që keni menduar se e njihni mirë. Virgjëresha, a ndjeni sikur jeni duke u shtyr apo duke u tërhequr nga dikush që është shumë i rëndësishëm për ju. Kjo çështje e marrëdhënies suaj duhet të trajtohet me kujdes nga ju. Çdo kush që ju shtyn të merrni një vendim për të cilin nuk jeni gati, nuk është personi i duhur në jetën tuaj. Peshorja, fitimi një betaje nuk është aq e rëndësishme krahasuar me përpjekjen. Nxiteni veten sepse ju nuk duhet vetëm të provoni veten, por edhe të vazhdoni të bëni atë që është e drejtë për ju. Akrepi, tani ndjeheni të mbyllur nga bota që do të thotë se i gjithë kreativiteti juaj do të jetë i fshehur nga të tjerët. Nëse doni të jeni vetëm, ashtu qoftë, por nëse jeni duke pritur që dikush të ndihmojë të dilni në botë, po humbni kohë. Shigjetari, përgjigjet janë të lehta për ju nesër, pjesërisht për shkak se po dëgjoni të tjerët më shumë nga zakonisht. Duke i kushtuar vëmendje asaj që ju pondodh rreth jush, ju jo vetëm ju argëton, por ju furnizon me mësime të rëndësishme që mund të aplikoni në jetën tuaj. Birçapi, ndonjëherë nuk është krejtësisht e qartë kur ke bërë përparim në një marrëdhënie. Personi tjetër nuk jep nota, kështu që mund të jetë e vështirë të thuash nëse jeni bërë të rëndësishëm për ta apo jo. Ju do të vërtetoni se jeni të besueshëm dhe bujar. Ujori, kur dikush që është afër jush, kërkon të bëni diçka që i duket se i kompromenton vlerat tuaja, mendoni dy herë. Çfarë duhet të bëni vërtet është të rivlerësoni pse ky person është në jetën tuaj. Ashtu si që hishni dorë nga zakonet që janë të këqija për ju, duhet të hishni edhe energji negative nga jeta juaj. Peshit, nëse jeni të vetëdijshëm për këtë ose jo, karriera juaj po kalon në një transformim interesant tani. Për të kuptuar këto ndryshime, bisedoni me një ose dy bashkëpunëtor të ngushtë. Duhet të jeni të përgatitur për të bërë më shumë ulumtime se si të shfrytëzoni më shumë lidhjet që po ndërtoni me të tjerët.